Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi pritet të takohet në Washington me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama. Ishte e përditshmja Kosovare Ekspres ajo që raportoi lajmin mëngjesin e kësaj të diele, duke cituar burime të mirë informuara brenda qeverisë kosovare. Donse takimi nuk është konfirmuar zyrtarisht nga Prishtina apo Shtëpia e Bardhë, besohet se ai do të ndodhë në datën 6 prill, kur Obama do t'i kushtoj disa minuta kohë Thaçit në vizitën që ai do të kryej në SBA. Kryeministri ka konfirmuar në agjend disa bashkëbisedime me funksionar të tjerë të lartë amerikan. Nëse një takim i tillë i motivuar nga situata e rënduar midis Serbisë dhe Kosovës do të ndodhë eventualisht, do të përbënte një rikonfirmim të fortë të përkushtimit që ka SBA ndaj pavarësisë së Kosovës dhe stabilitetit në rajonin e Ballkanit.